Qa karë na ke qa qifsha, rob karrige rëbqime. E, bon, shumë mirë. Po lu që ke karrik, që ke tavoline, po na ka rrujt karin. Qifsha rob pjell. Qa mi fut soj rëbqime, po se na qau karin. Pse s'më dalin sa njerëz mos i kam follower, mos i jau Pse s'më dalin sa njerëz mos i kam follower, mos i jau shiva a modra dhe rëb. Ku je qifsha rëb, ku je qifsha motrën, që emri Ku je ke, si ke bu emri rëb shkërresa, qif? E, Ku je qifsha, e ka qifsha motrën. Pidhi rëbve, që emri Jani, emri rëb qim. I kërë qifsha motrën. Private, që jeti, kar apo, me, apo femen? Qa pjell motrën, pa i kërë kërë, mos po që live, nuk so shef keni mi ushi motrat. Sha tjeti me motrën me rëb, vari karin, që i rëb. Na plasi kari, bon 100 vetë live na plasi kari, se sha fajri. Iko vero, iko vero, iko vero se ti ishe shumë tu me qifsha rëb kolumbiane kari. Ti ta ul audiencën. Sa shumë tu më ishe që kjo më për shke kolumbiane. Ore, ore tama, ta qifsha rëb, love your family. Ore, tip spioni. Si e kishte emrin që kjo mërë, por ishte një romune, një pjellë ropshe. Si e kishte emrin më rëpqimja? Një romune me syze, Romina, se si e kishte? Për djerë, R, O, me Ina, Romina, se si e kishte? Por, pas ka dalë. Pas ka dalë rëpqimja nga live-i. O qa kurve bote twerk. Jo më jo ishte romune. Pas ka bot, e, pas ka dalë nga live-i, prit. Prit se ja qova rëpqimes. Ja qova live-in, inshallah po vjen. 4G po i shirë, pshi sa ka, e ka fake. Unë i valë si u shiva rëp. Faleminderit për kapelin, respekte. Njëra që ka goca të mirë, pse nuk gjujnë gifte, por a kupton. Nuk gjujnë gifte, ose s'du me komentu, se kuptojnë si i shaj. La porta, qa që ke femën, e kështu, shqiptara a uj. Ka shumë femna se duhen me gjujt, po e di se se nuk i shiu, a kupton. Nuk më hakari për ta, as ju kthej followerin, as, as ju lexoj as emrat. S'më hakari, pra ne nuk gjujtë, na shkojnë kot giftet, as na kthen, nuk na kthej as followerin. Vdesin, marojnë, fusin gishtat në bythë, në pjell, vetëm ja u kthy followerin. Kënaqe, kënaqe, ma mi ka shiro fare, ma ka kthy followerin. Ah, a keni pas i trajtoj sa keq, vetëm çuna tham, as i dhej femne. Eli, pi! E, go, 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 twerk bikini, yes? Na qot karit, na qot karit. Malica. Hey, do you play Arno? I go. Okay, play. Okay, but play good. Hey, speak good you are. No speak with Kosovo. I one time ta pa plas kokën për What do you mean Kosovo? What are you talking about? E, not jam me Klushar from Kosovo. Who? Më mësu ma të, you before your boyfriend 10 years, maybe you joke, but I mean, Yeah, you taking my You're there, Robon. Yeah, but you, excuse me, you are talking with my patient from the hospital. Pa hospital kari, wait, wait, më na qaj karin. Wait, era me qiloj, se na qave karin. Ma hajde! S'du, s'më do kari. What are you doing? Start the match. No, Why? I don't want. Qemalica. E, i qifshara, qifshara, Je svanula. qifshara, pilja, qifshara, Qifshara. qifshara, jo. Da tham, ba ne thëjnë të varikarin hiqe rëpqimen, hiqe këtë pjedhë ropshë femën, femën e digjenerume. Da do me fitu në i lek për bu gojë rëpqimja. Ka 500 vjet në Suedi varikarin, e i bën 2000 euro si bën. Ah, gari, gari. I ka qifshën pas ka u ba audiencën, sa i ke ti u rrit. Natja e qifshara, pjellë, hala e blok. Qifshara. Patrëshim. Kare, a unë derdhem goj, derdhem pjellë me bajo si pjellë same. Qifshara. Qifsha modrën pjellë. Haj atje, qifshara me këtë emër, qifsha modrën. Marri blok që atë e qifshara. 40 ke veta. Po e pastaj do fusim gjena dy pjella më duket sonte. Gara Kosovare pëqim. O Kosovare pëqim. Se ta qiva Kosovare, o Medi. Medi na i bloger ta qi pak motrën. Do s'do merrem me ty unë për di qifsha arab. Marr i blok që aty. Qie Kosovaren. Se si i po i Kosovar si shi Kosovaren tane. Se e qin qiken e vllajt, qiken e motrës, motrën tane. Hajde merr i blok qifsha arab. Hajde ta qifsha racën. O klaj ti qifsha rob më mbjell. Ta qifsha familje se gjelet u kap për karit elit. Qift eli rob mu mbjell pjellit. Ka fa eli që merret me ta jep fama dit. E da në drejtit vendet, ja qi motrën, qa u karin. Kam qenë do flet gjuma vari kart. O e go ajo rëp qime se s'të fosëm live, o qifsha motrën. O qifsha rëp dhe i femën e ti që në rume. Qifsha rëp, i do fandi. O, ga pidhi motrës juj të kapen. Ga pidhi motrëve tuja të kapen. O ti shi motrët e juj aty të kapen. Nga pidhi motrëve tuja, se keni problem ju shqiptarët. Si të Kosovë, si Shqipëni, s'mi jau shi rëp, nuk e keni problem. Unë jau shaj motrat, ju rrini si për karit em. Unë jau shaj motrat, ju si për karit em. E, nuk e keni për herë të parë, jeni ti për pësim, është deklaruar. Ike, ta shiva motrën, po po, ta kam qi fisin. No, no lo mismo, prefiero bajarme, cogerme y E, sa të tjerë, qifsha rëp. Hajde ma qifsha rëp, hajde ma qifsha motrën blok. Esperemos que esté bien. Está bien, está bien. Venga, para. Petova respekt e vlla. Të jem djersit pak më duket rëpt. Nana se ta kam qi motrën ty. Ty ta kam qi motrën, s'do rri unë për ditë shoh komentin tan. Rëp qim, qifsha rëp. O, thash harrova ujin, aq mike më qifsha fisi. Që, tak, blok mute, pa pa, ti kam qi rëp. Që, si u qi rëp, tak, blok. Sheve si u qi motra, tak, blok, që si u qi rëp, ta e shef. A shef si u qi motra, a e shef. Che rico, si thot ajo? Si thot e mram, che rico. Qa rëpqime. Che rico. Shkupi, respekt, po. Si e vrava mram dorë, më. Po e gojë rëpt shqipe se s'ta pranoj më, o qifsha rëpt. Si e vrava dorë mram të thikëm mirë se sa preva ma shumë rëpt. Na, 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 se ta qiba motën, që, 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 që në heshtje, shi se ta qi motën heshtje, tak, tak, op, tu qi motra pa dashje, opa tu qi në rëp pa dashje, opa tu qi në rëp. Dhe sa është herë se pastaj vjen mamasita, ka ora 10 vjen ashtu. Gjem ne i pjell varikarin. Po nëse të net ka jena. Kush ka me më kap, motra jote? Kush ka me më kap? Motra jote që qifsha rëp? Motra jote të kap për kari. Angjova e pjell rëp, shikara qifsha rëp, se s'ke follower qifsha motrën në blok. Qifsha rëp. Se s'ke follower rëp qim. Qifsha rëp, më ka gjithë Shqipëria s'më gjeti. Me mba pra dhe kur hap adresë re. Edhe kur hap adresë re me mba qifsha rëp, shpejt follower, se qiva rëp. Jam baba në re, qifsha motrën. Në qi rëp të qi motrën, edhe prap do thusha kupton jam krenar si 100 thuj rëp të motrat. Qifsha rëp. Motër qim. Një dita respekt, vëlla. Pjedhje e rëpe. Kush ka dhënë ty e rëp qime ju këto mos më pa follower, se qi rëp me komentu mu pa lidhje. Se ti qitan rëp të shtëpisë. Ta rrej motrën me kar o pjedh rëpsh. Ta torturoj motrën o motër qim. Dër qim djalë. Marr aty blok del jashtë qifsha rëp. E këma se ja kam qi rëp botrin i merit. Ja kam qi motrën pjedh me gjithë trendin e ti. Ja, ta qiva motrën ty, ta... Blok qifsha rëp, jashtë. Hec qifsha rëp, ta pa adres tjetër. Me zero followers, e hape motrën qima. Po qa gallatë më burem që prej gjumit, jam këtë stres, këtë nerva. E ba unë qi motrën pjell, mi shkërdhy rëp. Kam dorë me një, o të zi me një, s'ka kur mërzitem. Nja qi ata më mërë, ja qiva motrën, jo, ja qava buzën. Kështu për dorën të me qia rëp më thejt, t'ja qi ata rëp. Që një tërë punë, po jo mërë vlla, ta manja më po s'lejnë rahat të rëpqimat mërë. Ta manja më po janë të mërë, se pja u qi ata motrat, po ja u qi rëp. Pizderrave. Si është të lagë mërë qifsha, po mbem mësujnë. Motër qim, që një tip spanjolli. Që është ta qi motrën. Që është të më deri më 10 me thënë falë, se qiva rëp. Da fama e rëp qimja, ftyrë si transvestit. Motër qimja, meja. Rëp qimja. Pa i gare me gjellë ta keqare, më përsini mu me këtë showbizit, më në hani kare. Je gara kare, unë jam bot tjetër, jo thuni Olta keqare. Bane 50 qiva motrën. Të tre sy dashnorës, pjedh rëpsh. Motër qim, se që një tip shqiptari, se ti qiva rëp. Motër shkërdhi, me thamë, shnet pra rëp qim. Ku jere qifsha rëp, apa adres tjetër qifsha motrën blok. Blok e rëp, pjedh rëpsh. A qiva motrën. Qiva rëp. Ju falë se qiva motrën, se që kem adres të manë. Adres. Shkërë dhe e fsharë. Na, do të nej pjesë që tash me i fut nej twerk. Desh pa që më live një rëpqimi romun, italiane. Tani ti shirë pse ju na unë s'doli ajo. Ky me birë në dorë, Ku jere të qifsha rëp, o të qifsha motrën. Ku je o të shkërdhefsha foshje gjenitale. Ta qiva motrën. Ike, hangër blok, Andrea Trujt Zoti, vlla. Respekte. Kena dënime, kena dënime, kena dënime. Shumë civilat e vinë rreth rrotull, i she njeri është duke kalu aty para 4 herë. Kush pjau qirë rëp? What mine car se nonë e motër maksimum në Shqipëri më qojnë, se në burg s'fusin do të për që që kam bonë. Sa është i vetmi vend në Europë, o shoku jem se të toleron. Apo jam mër ta qifsha motrën, si thuti? O King Kong, ku je mër ti qifsha këtë që ke në fis? Ma ta dur që ki shkruj që atë emër, ta qifsha motrën. Osman, ta qiva motrën, gjujtë dhe jerë ti qiva këtë foshnjë gjenitale. Kryva marrëdhënie seksuale me fëmijë të vegjël. Ti qiva fëmijët e vegjël. Ta qiva motrën. U më hakaj për civila mu, që Osmani, e shef si iku? A se si ta qiva motrën, Osman? Osman, ta qiva motrën. A se maj premtimin. Janë djallë që maj premtimin, ti qita në rëp. Sa të shpët të civila, sa është e premte. Edhe ty ta qiva motrën. Ku ike, ku ike, ku ike, ku ike, ku ike? Si që e me gavu Sorena, Sorena, ja, si me hapi i adresë, u ta qifsha motrën, blok. Ta qiva racën. Edhe ty ta qiva motrën, edhe ty ta qiva motrën me një followers, s'po di me ta lexu emrin, qifsha rët. Motrë qim. Pjedhë rëp shdjal. Djem rëp qima. Motrë shkërdhima. Po, pjedhë rëp 07 të vitë familja. Hi. Hey, hello, Hello, where are you from? Sweden. Sweden, kurva, Sweden. Hmm? Kurva, ju kurva. No. Go, eat the house out. No. Go eat house, no live TikTok. Aja qifsha pse na hape barkën, pa i këse ta qiva rëp. Jo, qifsha rëp, bjo. Jo, se na hape barkën, qifsha motrën. I ka një in relationship. Ora jam. Qifsha rëp. Ah. Ha prep se do të qi rëp. Ajo rëp qima, kujtoni se nuk shofon juve? Asha si janë i blog, të fol me atë blog, pa pa. Motër qima, oh, que guapa. A hëng kësha bythën. Të dua, dhe unë të dua. Na largova dhe njeve. Me ik më i vajzë. Rajana, ik futja gjumë. Ik futja gjumë, me ata kanë të fik. Ik e futja gjumë. Ik vlej gjumë së shkoj vonë. Ik e futja gjumë. Na largova dhe ne. O Audja teta, ku je qifsha rëp? U je, a kje nejtë fort në fis ta shaj. Ta dhe si kleta ta të vjetë re, që je rëp. Thoj na thoj që fisin. Pse e ka s'mon faj, se faj si hakoj për një i shan. A kena një fis me ti shi rëp, në një bemër të fuqishëm në Shqipëri. Ta shaj këtë fisi ti shi rëp. Ta shi nerin e motrës. A? Pja njësë do flet na për shina treni. I fut një 4-5 krigë ai, 4-5 krigë o birja shqip si hakari mo pjanecit. Se ka pas, pjesa është edhe të zeta tani, s'ka ftohtë. Edhe kryet në shin treni që aty si hakari. Haka, e këtjera qifsha rëp, qifsha motrën. Qifsha rëp, rëp qim. Vije original, po s'ja kam shajt krejt. Qifsha rëp, haka, e kara qifsha rëp. Era pjellë rëp, shaka lamaj, darshima. Brez vargaristash. A ka në ndeshje? S'pas ka në ndeshje të fortë, se s'pas ka njerëz do. Ku mi lag me kara Adriano, respekte. S'ka njerëz e burë. Pa të vija motrë rëzë që është të më kape kakari. Qëta është ato ardhë? Sa të kap ka shumë civila sa të por, sa me levizi ish. Të rrojnë kaj me njerë familje. Unë se di që kaj, në është më tjemë edhe në kërkim, rob. Jo në që kaj mund të shto, mund të kërkojnë për nej gjysë s'kam shku. Vetëm më thojnë, një për nej gjë, më thojnë ki me shku në gjyq. It's, I think, three streets. Yeah. Po se bëth mirë ata unë kësha pjidhi. Shkupi respekt dhe rizoti. Ku je, ta shi motrën, shi si ta kopjojnë, si ta është pjidhin e motrës tate, tak? Shi si ta kopjova pjidhin e motrës, tak, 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 plak të njude, ba, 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 me shpejtësinë e erës. Tak, tak, shi një motër, merr një motër të vjuje telefonin sonde, aty e motër pak me adresën tënde, se me pa pak të farin sonde. Ti bëj edhe një koment se mos ma kthe followerin, edhe A sa kam vdek familjen, më kishte shkruajt një një herë, më i men për shumë raste. Kishte shkruajt me adresën e kushurinës, super pill kushurinën. Me rëp shtëpi, super pill kushurinën. Qa që rëp shima janë to, tak, e ke parasysh. Me rëp shtëpi, janë njerëz rëp shima, më këto brezi i ri janë mja ushi rëp. Mja ushi motrat në sy nuk e kanë problem. Për kokë familjes. Por e mja ushi motrat. Rëp shimat. Pa lera ty se ta shiva motrën, një sekond blok ti se pas ka adresë ta man ti tak, blok. Ta shiva motrën. Që, se të kapa, të kapa, të kapa, të kapa, të kapa, të kapa. Që tak blok ta shiva motrën. Ah, që u kam shi motrat. Që kam kriju marrëdhënie seksuale me motrat e juja. Që. Cile, blok, tak blok, ta shiva motrën, ta shiva që një infermerore. Po. Prej. A, pa, ike, ta shiva motlen. Iku motrën të përkare, pa dashje e shiva motrën tate, pa dashje. Kisha shok ngusht shiva motrën pa dashje. Rapqima. A qjarë që malliste. A si e ka po ftyrën në rapqimja. Prit, se miku një pjithë rëpsh, prit. Cile, ta qiva motrën, cile, ta qiva mamin, ta qiva motlen, ta qiva motlen, pa dashje ta qivla motlen, pa dashje ta qivla motlen, pa dashje ta kam qil motlen, ta qivla motlen. Ato më që ka dorë, e kam therë keq. Ja shif sharë, e qava se tash e thera. Are shoko, ata kam përbërë se qoj së tera. Ja vone, bas. Po i ka vlla se kam hallat e mia, hajde shok, ti ta fam, jep lek do bishët bëj reklame. A të më dhënë lek? O, bosi. Pa len në marr burbosi kosi, hajde. Hajde shoko. Hajde tjera qif sharë del jashtë, e pjedh rëp, shqerr. Tu shkuarve, blok, ec jashtë. Qif sha motrën. Sharë burr ta fam këtë qyl. Kam hallet e mia. Do ima ma bon për jasa dhe që ti shoqë kur. Na, si qiva rap ti pjedh rap. Ec jashtë blok qifsha rap. Ec pjedh rapsh. Ja, si qiva motrën, blok. Keni përfonu në zero followers ose si rëp qima. Që nge mashë dhe më të qim këto si ishe femën. Pjaneci të flet në përshina trenit. Ke shina të trenit, ke baza. Po që ta që e shkuni qëto kopje? A e shkoni ju apo del vetë nga TikToku? Një pa tipa të zgjut sho. E shkojnë da, ja hënë kësha mamin dynon. Ja hënë kësha mamat në pjedhë. Se i kanë mamat derra pjedhash. Janë shkath kopilat, janë shkath. Llogaritë pra si djali zyshës, e kanë mamin kartorët shkath, ashtu del edhe djali. Kështu janë edhe këto. Një hënë kësha mamat në pjedhë dynon. Dola, dele qirë të torrat kare. Ta si kare, mos e dolem, bo me dal për vete ta mylli. Po të lypin, thë, kanë ardhë do tipa në Barcelonë. Në që me motrën tane? E kanë marrë motrën tane, se e di që do vishin. A është motra jote me to? A? Ja shirëp të atyne tipave, ti shirëp ty, ja shirëp më të fortin që do qanë në Barcelonë. Ti shita në rëp të shpis ty, e qa shqiptarë që në shumë si remenja, për në i gja për mu, ja shi motrë më të mirit. Ja shirëp në birë pidhë, vetëm që ta menuri në i gja për mu, ma menu. A more vesh qifsha rëp. You go party, make up? No, I'm not going party. E ka që qiva rëp ty me që ta ha qifsha Ah, rëp. mirë, kuptova, mos ke merak. Jo, se kam me ty, e kam me shtë komentet. Ah, mirë. A shi e kupto shqip? Aha. Po pse e kuptova mos ke marak? Pse të të shaj ty? Unë thash, ik se po të qi rëp, thash me qëto. Ah, Nuk mirë. thash po të qi rëp ty. Mirë, E mirë. kisha me këto të komenteve se shkruajnë gjona pa lidhje. Ka gjë. Hajde jo, shi herë për me në blok herë, se si të ma prish live-in ju mu, pa ju shkërdhi racë. Pri ka jeti? Nga Shkodra. A, shkodroni i respekte. Se të parë se më pas ke fullor, po thash mos je ujë. Elisa Verdoni, respekte. A, ke lem Shkodër? E? Ke lem Shkodër, ku jeton? Në Itali. Po tallet me ty, pse do tallet me mua kjo më vëlla? Kjo tu sill aman o ordinera. Itali, a ç'a bën Itali? E po se ta futa blok. Prit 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 një sekond, prit prit se e kapa njërin, një sekond. 1 2 3, pa dashur të futa blok. Shkar dhe varëp. Ç'a bën në sen? Hiç, jam ty dal. Qa vjen në Itali? Ku di për partja? Në Firenze. A? Në Firenze. A di për parti? Po. Shumë mirë. Që si u tregojnë juve, që i sekond, tak, veç në blloqe. Tak, pa dashje do thuni pastaj afarin a ballon shkërdhef shërp, më ki fut blok pa dashje. E, që nga e mirë thot njëri, po e bën normal se shkodranat të bukura janë. A ke lem në Italia? Po. A, shumë mirë. Jeto me familjen. Vetëm mos ju lexo komentet ty me që shkruajnë, a? Ah, mos ke marak, mos ke marak. Janë njerëz degeneruar, të ças shkruajnë të pa lidhje. E di. Se fillojnë do, o Xuxi, ku je Xuxi, ku je njëri më i degeneruar i gjithë komentuesve? Je numri 1, rëp shkërdhim djalë. Se janë njerëz degeneruar do ai vajz, nuk ka ke parasysh unë se di ç'a lyp në TikTok ju femnat. Jo vetëm me ty, por përgjithësi ç'a doni këtu, këtu ka vetëm ordinera. Këtu ka ordinera që vjen në të shan ty, thot oj kurv, thot ty për shembull, ndërkohë motra vetë është kara kurv. Po ta thojnë se mu s'më intereson hiç. Po. A e do dal për festë unë? Po. Shumë mirë. Me ka del me shoqet, me shok. Me shoqen, me shoqen. A ka Po a ti bëhet ku je? parti? A bëhet parti ani? E, plot. A. Shumë mirë. Sa e, pa sa njerëz degeneruar pas ki qenë, mërë, por si ka mundësi? E, pa, a kuptoni ju, a po thu hapi tjetër, unë prap do të shoh ty. Po mirë, po ato rëp si ja u shaj ato motrat, a s'keni respekt për ato motrat kurva si keni ja? A s'keni pak respekt, a po thuj, hajtë më se kurve kam. Punë e madhe se ma shajtë ti. O njerëz degeneruar, po vetëm blok do t'ju fuse me ner familje. Vetëm blok, se tak, tak. Tak, tak, mu bëhet qefi në një që ka adres taman. Që ju që e keni vari leshin, ju tregojnë juve. Non rompermi il cazzo, veramente. Ja kjo rëp shkërdhimi i Kosovës. Ermali, flamur serb që ka flamur Kosove. Orini, no, nuk e shaj. Të njaf. Ah, erdhe dje. Ero, Ko di dinero don mua questa? Stop, 500. Ka? 500. 500, mu don 500, tu don mi? Vale. Vale, aha, qa me më përpili kesh. Bene, ciao. Grazie, grazie mamma. Grazie mamma. Shumë shazam. Hola, Chico. E, Ha, atë ma po e loj. ta bajmë. Jam t'ju fut pak blok, mos se ashtu, mos ngele atrit, ju sa t'ja u shi pak rëpshit në vonë. Se janë rrasë të dishin në Romë, janë rrasë shqiptari. Janë rrasë të dishin në Romë, e kanë krenari ku ja u shaj rëpt e motrat. Knaqen. Që që se ju tregojnë juve, që. 2 minuta pun kam me ju. Raga, tanto vince a occhi chiusi. Be. Atë Marisa, Arisa 2 sekonda pun kam, vetëm tak tak që ke blogu, pa pa pa, direkt me sekonda. Visto albanese, raga. Sa vjeç je? 19. Po, kështu që. Njerëz. Sa kohë kem TikTok që hyn TikTok? Në dhjetor kam fillu. E që se ta tregojnë doja, unë ta shkardhej motrën sa të ka dalë një jetë. Blok. Tak, je pokjon. Unë ti shkardhoj pokjonën që ki. Na më dhjetë që the, ja? Po. E vogël kam. E sa kohë kem TikTok? Në dhjetor kam fillu. Në dhjetor, a? Mhm. Jeto me familjen. Po. Vogël. E qa më është Itali? Jam Miss Italia. Qa je? Miss Italia. Ka na e lidh me të zi. A je e lidh na? Sysh Miss Italia? Je Miss ti? Po. Po qa lloj kategorie? Ka kategori. Po, po qa Miss Busqeshja, Miss Bukuria, Miss... Ej, tash ka fillu. A, s'ke fillu, alo? Tash ka fillu. A, tash ka fillu. Shumë mirë. Po monda, ami monda. E vabbè, raga, buonanotte. E shoh se ka vajzat mira, dhe janë rritja shtetit, edhe shoh se mentaliteti kanë. Se nuk i përkushtohen vëmendjes vllave të njerëzve të TikTokut. Goca të thot. Goca. Goca më e bukur në Itali. Po ku t'jun që ka dashtë të ketë që duhet që të më interesu mua, po. Po pati dashnor, dashnor edhe mund të ketë kjo se s'do rje pa të dashur. Apo ja. Normal. Po jo, po thojnë të e ka të zi. A ke të zi? Ja, se kam të zi. Po edhe ma pa zi, va, s'ka nej gjë më por. Për Ja. ta shkardheva motrën, ty që qeshe, ta shkardheva motrën në heshtje, pa dashje ta shkardheva motrën. Të ketërë qa do e ka jetën e vetë, o vlla, pa i një ne. Qa të na u desh, ne mërë burr. Ue, u se dy qa fusi mund, kjo ka kë, po varë, o lale, Rob të modët i ke kosovarët, më dek familja, femrat kosovarë nuk lidhen as me kosovarë, as me shqiptarë, s'po lidhen mo të Shqipënisë. Me kosovarin e vet, jo, pa as me shqiptarin e Shqipënisë, jo, vdek familja i kanë arab, zezak dashnor. Shkoj, nuk e di, kanë fillu të pas preferenca, janë pas si këta europianet. Shkoj me racat huja, sidomos me këta zezak. Se kanë shija, kupton se thojnë janë më të mirë në shtrata, ku di gjë. Qa të na u desh ne vlla? Do me shku me tujt, shkoj e vlla me ç'të doje. A je i zoti ma kapti, si je i zoti, pa ik për shija, rëp mos u merr me ta. Këna që mi po vlla, nuk i majmë të keni faj ju, si i shihni këto femrat shqiptare, të Shqipënisë ose të Kosovës, ku do që t'jenë shqiptarët Maqedonisë, i shihni pak të më shtyni më sorrat, a më i kur, thuj. A nuk del shqiptare se shkon me racën në uja, futi gel gelbaz. Ju as i fusi gelbaz, ju dhe i respektoni, bëni muhabet me ta, për normal se ato kupton mojnë super gjira. Sa thot, sa të na e trajtu kush keq, thot punë e madhe, thot, po lidha me të huj. Los. Familja si përtet, ju që e keni kushurina, që e keni kushurinë nuk i përtisni, ose ne që se njohim miq, mi thanë, ama i kurv, atë pëlqen i huja. Unë një thomër, këtu se kam problem, me bo ma e po. A, rëpte mund mos e përtoj hiq. Unë e shaj direkt me nërë familje. Këtë më që dojë maroken që të këtë puna saj. Mëso, Lale, mëso. A jem lidhë me një shqiptar me një të huj? Apo si e hiq? Ja, tash jam lidhun. A? Nuk jam e lidhun. A. E kone e me shqiptar e lidhë me? E kone e lidhë me shqiptar? E? Me shqiptar, e kone e lidhë me? Po, në herë po. Në herë po. Ba qa dushi vajzë lidhë me ka dushi, as të kam gja dhe me të pas gja, s'kam qa me të ba. Lidhë me qa të doje zemra. Se s'kam qa të bëjan, s'mund të maje me zërë. S'kan shqiptarët edukat, kanë shqiptarët edukat. Po lidhi me të huj, se bëni, qa bëni me të huj shkërdheni, qa s'bani lloj degjenerimesh, e nuk e merr vesh shqiptari. Pa ne nuk lidhi me shqiptar, se mu lidh me mu, unë ti i thom në njoj, se e kam pas filonin, e ju del nami, se, a kupton, kam qenë e lidhur me filonin, me fistekun, e keni asë se keni ndemra, pas ju merr kush, kurva. Je se s'kene kulturë, se shqiptari femnë e man pllam dorës op të motra, si mungon asnjë gjë. Del e vjell ta natën, ditën e man në shëtitje me gjitha të mirat. Shkojnë e blenë lloj rrobash, lloj gjanash, me të hangme me të pime, pa ec, mas ta bëni këtë, pa keni hadhen si ju dalin ato të zezat. E shkoni me të huj, se me të hujt nuk, ku ka me di gjana, ku se kishe një lidhje me maroken, ose me algjerian, ose me afrikan. Ku ka ma ditun? Unë të maj nesër mas nesër të njoh bë si e mirë, si murgeshti. S'kam qenë thu në herë lidhje me shqiptar, kam pas vetëm i lidhje thu, ku ka ma mor vesh ose ke qenë me afrikan? S'kam ka ma mor vesh. Normal që pasani të të maj për nusu, të thëmë qenë e mirë ti. Kurse me shqiptar, të kish qenë me Gjemalin, me Fajrin. Mund të kish qenë me X-in, me tjetrin edhe merret vesh. Oh, po këtë e ka pas finali, ma shqiptar. E ti unë e kam pas kushurini jem. Asa nej tjetri ka me thonë tjetri, prep, shkujti kjo, kolumbiania. Mañana si, thot. Për nesër, thot më duket. S'ka kërë, s'keni Ku je? E, po qa menimi ke ti? Unë jam në Barcelonë. Qa menimi ke për shqiptarët? A janë meshkuj që mund është me të pa me nejtë në lidhje me to? A? Ja. Pse? S'kan mend. S'kan men. Po kush ka men si pas teje? Po se di për zotin. O që, tash, po mi me ka ki pas lidhje me nejtë hujti, se e paska nej gjatë veçan, thujti mu. Arab, për shembull, Arab. Ti ti kish pas lidhje me Arab. Ja, Me që race? Italian. italian. Italiani për shembull, a kupton? Me të hyp si për italiani, se nësë kus të ka hyp. As është me shi, është si pjell. Italiani jesi me kon me shoqe. Italiani është pjell për vete. Daj, per favore, ej, si, no. Perché, a kupton, vathën vesh, vathën hun, fusin vatha ke bira bës, pirsa ke bëtha. Si mod italiani? Po ke edhe shqiptar me vatha, e? Po mirë ma mirë, se edhe ato janë bëllqima, janë italian. Se e kam thënë, unë ke shumë shqiptar në Itali, se janë ushqirët, janë si pilla. Po them shqiptar, oj qik, me lesh të gjoksi, me të majtë sipër, me të pështet që tu ke gjami, me të qinë kam. Ajo është shqiptar. Karin sa për nam, me të qia, kupton, me derë, me të shku pilli, qia ro me presion, mu prish, me të qu në orgazëm. Ai quhet shqiptar. Jo shqiptar varikarin, a kupton, me pjesë me vas italian. Dakor jam, ai nuk është shqiptar. Unë tham shqiptar se të ketë lezet, kur hecëm rrugë me i qirë, me të pa kush, me të thënë e jam i qi motrën, me bas kasapane. Ai quhet burr, po lëshul. Se ke edhe shqiptar pjell, të gasmojnë, ta gasmojnë dashnorën në sy, edhe si thot asnjë gjë. Thot hajde zemër ikim, thot mos bëjmë sherr. A, ki pas të kështu shqiptar, ti s'ke pas. Pse rri të fol kot? Pse thu shqiptarët nuk bajnë? Unë të fol kot? Po, pse thu shqiptarët nuk bajnë? Pse? Hajde provoj herë me mutit, ma ju një javë që ty, mos bie menja mo ty për kar. Hajde pra, që një javë, shi si të mojën pllam dorës. Po nuk të kam qinë kam, qofsha ma legeni. Po s'ki rati, ti ki ran kar, ki ran kar të vogël ty e qik, ti ki rat ta ka fut mren, a kupton na prish pa i dhon hiq. Sa ta ka rrës mren na prish, pop, o rash mren në pjell. Se kaq. Karë me qi tre herë për orë. Me qi tre herë për orë, këto me të po pjellë kush. S'ke mend për zotin. Me të po pjellë kush e vajz, me të aj, su ku i kam mojën pornostare, kam shi unë pornostare. I kam shi, kam thënë, opa, si je Edhe fort, plasi mite. mu. Po bro, ky është ka, po s'ke ran kaq forti. Se thu nuk bëj shqiptar. E? Nuk ki ran kaq forti, po çfarë thu nuk bëjnë shqiptar. Nuk ishte, ai është me shqiptar. O. Unë s'jam kurv, o shoku. Ore, me ka lidhe, e shi me shqiptar në herë. A ki bo marrëdhënie me një shqiptar? Që thu s'bajnë shqiptar. Ku e di ti se s'bajnë shqiptar? Jo pidho, nuk po them shqiptar me vath. Ju qifsha robt juve, që jeni në Itali, që jeni shqiptar, ju qifsha motra që veni vath. A është etni? Qa menimi ka për shqiptar? Nuk bëjnë thot shqiptar, por në manë më robt qima, se keni fillu vu vatha, qini mbyll. Ju qifsha robt. Ju ka ju vetëm qef rregulloni flok vetllat, nuk e keni pillin që aty e shini një herë një javë. Hajde pra, që tu të qi unë, qi që ki babë që tu. Qi unë ty të maj majt ka i tanë ditën. Sa dale gjumit rasti ka i në pill të qi me mjes. Ta bëj ditën ty, a kupton, drit. Shkoj e dita vaj. Po s'ki ra në kartë ju i qik, pa ne thuti nuk ka shqiptar. S'ki ra. Shoku jam vajzë e mirë, s'jam si kurvat si njaftea. Po pra si kurvat, si kurvat, po ti thu nuk bëjnë shqiptar. Po s'bajnë! Po s'bëjnë, a e ke provu, a je qi me Po shqiptar. s'janë, po s'janë burra për me kryu familje, o shoku. Ti janë burra, kush është me italiani, pidhja, se bëhet bësqim, a martohet me ty, bëni fëmijë, më pa bëhet bësqim. Thot jam gay, thot. Më fali gru, thot, a e kupton, bëm që bëm, kam, jam bo gay. A, këto janë. Mirë, O, unë mu shqiptar, martu, me majt majt mu kajde, martu me me shqiptar qime që ka Prishtinë. 5 dashnore mrapa. Kush? Pa mirë, po si na sheflina, shim fort i zemër. Se na ti si në gjenje. Unë kam shi pilli, i kam bo me dhimbje pilli. Mami, a kupton me tre fëmijë, i dhim të pilli, s'do të më mu shi. Qa me bo tash, unë do rri pa shia, del tjetër i rosi karin, o, bap, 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 bap. Jam hamshon, kam bo 12 vjet burg. E kam karin, dy të kap me koka jashtë, i shi të thej tavolinën. Mira tavolinës me kaja shi të bëj grop. Qa me bo tash unë? Unë po rash në pill i shi motrën pill, arre familjen teme. Qa të bëj? Këtë më bra hali këtu ke shoku, ti përvoje, ti dhe thuja, bëjnë shqiptar ta s'bojnë. Kush të me provu me ty, unë s'du. O, po hajde pra përvoje karin, ti kar hamshar. Po, mos ja, ke mu të për provu. shoku, ja. Kara italiansh, kara barikaristash, se të rinë daj, per favore, per favore, daj, ku ka per favore, shtriu se të shiva motrën pill. Can I take a picture? Yes, where are you from? Romania. Ah, Romania. Thank you. Ce fa? Recognize you. Ce face? Si, He recognize you. si, ce face? Bine. Raga, ma Romania. tutto non sta bene, vi giuro, ma vi giuro. Yes, I speak my language. You live here on vacation. Vacation. You like Barcelona? Mos keni marrë. Yes? You live in Romania? Yes. Bucharest? Thank you. No. Okay, goodbye. See you. Bye. Angjove më di. Ngjova, mos keni marrë. Po pra, tashi do ta prezantoj një djalë, okej me mu, jo të gjeu një shqiptar, që tjeta kupton që fli pilli, që qia kupton minimumi, a kupton 5-6 herë mjaft mira. A jem dakord? Ja, Edhe më pa thuj, a ka shqiptar a s'ka. jam Mos dakord. thuj ma, mos thuj se shqiptar s'bajnë. A more vesh, se unë jam shqiptar vetë edhe unë e di se ka shqiptar bësqima. Ju kam thonë 100 herë para teje, se me hyqet unë me ty, kam thonë Pra, një që rri në Itali. Ti je shqiptar. Mirë, hajde, mos më mban me fol se jam vajzë e mirë. Po s'ke qa me fol me muti, më se unë qi egër. Unë kam qi pornostare. E di shumë mirë to, pornostare e kam po me kajt kur jam do. Qaq mirë e kam qi, e kupton e kam moj qaq mirë. Kur jam do për mirë ka kajt. Ka rënë depresion. Pornostare, më, e di që me thonë pornostare. Se qiet, a kupton me lloj lloj tipash, kanë kara, a kupton edhe më të madh se temin. Se kanë ashtë edhe rezistencë më shumë. Unë qi fort, që ato minuta se qi egër. A kupton, qi për shembull, për i ditë më qi 7-8 herë më dy unë. Desa të dhime pilli, tajet pilli. Kur ty e koka kari tem pillin tan, ty të dhem pilli, se ke pillin ajem. Thu nuk mundem të dhem. A kupton, nuk mundem, s'mund e fut më në pill. Se u kam qi tjera. Mosha jote janë kon, i kam qi, e se kam pranu të karin pill. Mo, hiq, se më vdiq o jetë. Kam kokën e karit, kam karun, kam stil. Oh, Ta mirë. rrasë me tanë forcën. S'di unë me lezet, me ta fut me lezet, unë ta Ma rrasë hap ti shkrejt bap me mutin. forcë. Qa shpirt? Yes, TikTok. Na qavi karin, na qavi erë burr. Na rujti karin, s'pas ka shqiptar. Po normale s'ka shqiptar. Ju qifsha rëp, pilla rëpsha. A është edhe rëpqima që jeton në Itali. Keni re ne, keni jetua ne, jeni rrita ne. Rëpqima na morët fytyrën, ju qifsha rëp. Femna shqiptare se tu thot shqiptarin, s'ba shqiptari. O rëpqima. U qifsha motrat. Hiqja ta vatër rëpqima. Pjellë rop, se ka për t'ju qi motrat, manja men. Ku t'ju shoh që tu, shqiptar, që jeni shqiptar, që jeton në Itali, kam ju po me vath, kam ju 200 euro. Kam ju qi motrat, mos hajde me më taku. Kam për t'ju qi rëp. Hiqja ta vatër rëpqima. Më preni hiqni. A do vethla rëpqima që bani lesh gjoksi lesh bëdhe. Rëpqima. A është që thoi femrat shqiptare? Shkojnë na qinë me arab, rëpqima me italian. Motërqima. S'jeni taf me i ba për vete, motër shkërdhima. Pjedhropsha. E keni meni më rregullu para pasqyrës me hek vethlat me vu vatha. Na 200 euro. Hola. Qa byllë pasë, da unë kësha pjellin. Varigarista. Ka mjere pësima se në në mytët. Na 200 euro. Qa pidhje kishte mamin që i romuni mërë, por qa motre kishte. Ja qifsha për qeshëm live se e kisha tërgun. Na u rrit karjer, bur. Pa le me të shaje, varigariste, bur, varikar, sa e mirë familje që e ka atër, bur. Familja veta kanë bë dalje. Thot qika jonë varikaj s'do shqiptar. E kupton ti ose do jetë familje varikaj, familje digjenerume, familje pjedhropshe. A kupton, një familje që a familje shqiptare dhe fëmija thot nuk e du shqiptarin, rëpte mo, po që familje me gjek shqiptari, atë at, at fëmijë e bëjnë dalje. E bëjnë dalje o shoku. Ose ai kuef tjetër tha shqiptari tha nuk di me nuk trajtoj mirë, nuk di mu sjell mirë. Pa ne nuk bën lidhje. Po me, po si do t'ju rrim shumë ne. Per favore, per favore, per favore. Mi u dhënë prioritet juve femnave. Po ju një rëpqime, moj. Ju një rëpqime. Ju mi u dhënë dorën të mëni krahun. Nuk mëni ma pastaj, ja kupton, bëni ligjin na për shpi. Ta bëni jetën therë ta bëni. O ju qifsha rëp. Juve do të mi uqi motrat. Do të mi uqi rëp. Ju motërqime, kujtoni ju se t'ju rrim në a, të lutem, e. E asa se qiva rëp në pjell, lavire. Femnën shqiptare qi motrën, trajtoje keq, se po trajtove mirë, po i shkova si mas vallës merr për kamsh. Edhe qiet me tjetrin tradhton, se thot hajt mër varikajnë, thot se ja kam pi langun këtij. Nuk ka qa me thonë, thot ky, hajt. Ja kam pi langun, thot është i urtë, ky është i butë. Ju ju qifsha rëp, rëp qime. Femra degjenerume. Ka kolumbiania, ka hyja. Se pas ka arë Fabio, na qeta, na qeta. Na qeta, na qeta. Ua, pa, jo, mos dek shkur. A ka të për e pe, më vlla, e pe që tha, nuk bëjnë tha meshkët shqiptar, për normal, se janë bon Itali si pilla, vejnë vatha, E, po normale thot nuk bëjnë që këta qenë me ato që dunë kishtin byth, nuk kanë ramë malësor, Po. që t'i shkojnë një javë bytha shtremët. I si e rëpqimja zysha, ku me ta, O, kam qef të dhe mu me ta fut, bane. ti zysha, kam qef të dhe me ta fut gishin byth, ti e fut gishin byth, po unë t'i shita në rëp, thash, unë ta qip, ta fus grusht ta i synë. Jo, tha pa, a disa meshkuj mu më lusin meshkuj thotë me mja fut gishtin byth kur janë të shi se ka lezet. Ke me ka ki unë të shi motrën, unë ta qi familjen. Lusin, thuj. Po, pra, taman, janë nga këta meshkuj që duan gishtin byth, a kupton? Janë varigarista. Se hajnë edhe kajnë byth. Sa mirë ja ke bo. O, thuj, të bish në burë shqiptar, thuj, të shie një herë mu të O, rëp te motët, mër Fabio. Në mend për një O, vit. Fabio, ma mërë zoti jetën, mos më gjetë që kjo natë, mo, në liri, nesrit e mrapa, edhe sot, edhe sot kem frym, më gjetë kjo natë, nesrit e mrapa, më gjetë gjithmonë në burg, sot kem jetë, sot kem frym, ma e kap që ta u ma fut në dorë, më vdek familja, po nuk e kam qenë një 7 herë të mira, se t'ja bëj pillën t'ja oj, se thue ku pas ke qenë, a me vërtet je shqiptar, a ke shumë shi shqiptari, po s'ka rënë ka Po shqiptari, vlla, taman. po nuk ka ram, nuk ka Ore, ram pinga ka këto këto. shqiptari ajo, o vlla, nuk ka Ore ram, pinga nuk këto, ka dai, shqiptari. per favore, ehi, ciao, mio Dio mio, beh, per favore. O, ta, Io ta, mi ta, piaci, vlla, sì. je i madh me A kupton? shtëpi. Janë të shqiptarë të rëpqima se janë rrit me frym italiani. Se janë bërë Janë pjesë, janë bërë këta rëpqima. që janë rrit me, ej, ej, janë këta që janë rrit me kishin byth. Pjedhë ropshat. Na keni marrë ftyrën na ka eshe femna shqiptare nuk shihen. Kosovarët e kanë bë trendi. Nuk shihen më me kosovarën e vet jo jo. Pas me shqiptarin e Shqipërisë, se shqiptari i Shqipërisë dihet që shihen shumë. Kanë filluar tash i kanë bë stil vdek familja për se ta shihen me arab. Me arab, me zezak, se është bë stil në Europë, të të hujat. A kupton shihen me zezak, se ju ka dalë emri se shihen fort, e kanë karin e madh. E kanë filluar me Po qa kosovarët qin tani të po, bëhet. do vlla, sa qin shqiptar nuk qin njëri, gjo vlla. Po A normal ti më si po. punën, ta tërgot vllaj, ta tërgot vllaj punën, që s'ja punë. Me këta bajzellat e, se e ma men kur kemi qenë të vogël, se edhe mu më plas shpirti kur i shikoj shqiptarët me rraca të uja, sidomos me të rraca bastarde, me i truni fare vlla. Po. E ma mend kur kemi qenë të vogël, që edhe motrën e shokut me ba, edhe gocën e lagjës, po ta ka smotë dikush, i e kishim si motër. Normal o vllau, hillshim direkt. E ma men, e ma men, qa burra shka pas. Ta Po shi nuk ka kanë ardhë kohë lidhje tjetër. Nuk Ta kanë shi ka lidhje ardhë kohë qa burra tjetër. se... E shef motrën e shokut, e ke parasysh me rracuj tjetër nuk i thu gja. Ua bre! Me po me po motrën e shokut me i rrasë që e rrafë si me qenë të rrafë motrën time, se kam problem pare. Shokut tamam është, se me qenë e shok kur thot, gje belaje me ta, me qenë e shok bythqirë. Ua vlla! O rob të motrën për Fabio. Na O, degenerut, mo, na degenerut. mo. O Fabio, di qa bëhet më në Belgjik, u bë të nomi, femnat shqiptare, që jetoshin në Belgjik, Kosovë, se Shqipnis, mos, Po, mos po me ma që do Belgjik, nis, nuk kam bërë ora me botën, tuj, po. me Arab, me Arab, ishin njerëz që kishin vitin në Po, po, Belgjik, po, raca ma e frishët, Arabje, Arab. Ore kishin për shembull njerëz që kishin vite meshkujt, thoshin o vlla nuk shkojnë më shqiptarët, as shqiptarët e Kosovës as Shqipnisë nuk shkojnë më me shqiptarët me të huj, o vlla. Ishte bo stil në Belgjik. Kurvat. Po ato kanë faj to se i shohin e nuk pak nuk i digjenerojmë i thonë fut qifsha rob. E pse na mrami shqiptar, unë ja qiva rob. Mirë ja ke Po po. nuk bë numra. Ja fut ai bështym, ja qiva racën. Po ai e ka por farikajnë, femna të degenerume. Të shpjegoj diçka se e kam, jam interesu, që janë, indian, pakistanez, afganez, që janë që të raca që ne komplet, ata, do me thënë, sa do që të lahen, sa do parfum të hedhin, ata mbajnë era mu, të vlla, janë Po, raca, po. di pse, a di pse nga që hani lloj ushqimi edhe era trupit, se nga ushqimi është djersa e trupit, do me thënë, gjaku gjitha, sa do që mu la, ato majnë era mut më qysh Po. plen, e shiko femnën shqiptare yll, O, Fabio. po, yll, tham, O, si ja Fabio, nuk e motrë, di. vlla, si mund ple, Pa një si mund sekond. ple me këtë rëpshim që ma era mut 5 metra larg. O Fabio, më fali sekond, se ti kje nështë shumë se edhe në Greqi ka maroken argjenian. Rob të motët, ali sa Jo, mirë jo, njeh marok. jo, vlla, jo, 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 jo. Shqiptarët Jo. nuk tu nuk i nuk ka shans, nuk i shikon me sy. Do një sekond, jo, nuk e di, thom, ai njeh mirë si Jo, jo, ta garantoj. Jo, jo. Francë i njeh Shqiptarët tu mirë. vlla, jo, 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 fali jo, jo, sekond. jo. Fali sekond, Francë i njeh shumë mirë. Ne në Belgjik po ashtu i kam njoft. Arab, ta, me i fjalë, maroken, algjerian, edhe tu në Spanjë, rob të motrat, janë më dallavere ma mashtru se s'ka më, këto kujtojnë se, a kupton se për tu vesh, maroken, algjerian kanë stil vishën shumë bukur, e mojnë vetin i qinë rob. Janë ca mashtrusa, rob të Po, motrat jo, nuk po, bëjnë po. për femën. I morin, i mashtrojnë sa ti qinë, a kupton? Jo, None mashtrusa, motrat, vlla, janë pikë ndjesie, profesionista, pikë profesionista. ndjesie s'kan për to, nuk i morin për granë sa ati i mor baba jem një femën të Kosovës ose Shqipërisë se baba jem është 65 vjeç. O vetëm i kapin i qinë, as i trajtojnë as mirë, me thonë me bë harxhime sene. Na në fillim bëjnë një gjë ashtu sa mi bë qefin. I, Po, i qa me shirasin, ba, jo qa me blen ba, një sen, ti- jo ti- bëjnë një dhurat, sa mi O, shkru breze, mrena. o, Prandaj i breze. qinë, Ti- i tallin ti- kajnë me do. Një sekond, a ke pas Arab në përbuqe? Arab Po i të njeh morë pra, pas, unë i njeh. kanë cigare me pi, o vlla. Po një njeh Kanë pra. pse, kanë si zonë. Ti Arab- ke pas në burg. Arab përfundimisht shkojnë e martohen me arabët e vet, a kupton? Edhe me arabët e vet edhe nuk i trajtojnë që është mirë si u hakoj, si janë vet njerëz rëpqima. Vlla, E po trajtojnë po- e shqiptaren ose kosovaren. Ku i Ua, hakarin kam, më duhet. ua, vlla, kam pa unë në Spanjë, Arabi të Kurti punote shqiptare, e punote prostitut. Ah, A kupton tani? po normal po, po, ka ra mren me ta ta ajo. them sinqerisht, ta them sinqerisht, o brother, këtu në Greqi, femrat shqiptare nuk shkojnë me këta Po me nuk shkojnë turizëm. me se ja shini robt ju, ja ke i rreni, i shini robt allnikarin. Ja keni i keni vu për poshtë. Ma shumë shkojnë greket me këta racët e këtyne, shqiptarët vlla nuk va hedhin sy të vlla këtyne, nuk ka shans, 1 në 1 milion, Po. nuk e ulin vetën. Të Ai, beton. Ora unë pash, ora pash në Belgjik, neta sa neta gati 2 muaj. Belgjika Ora- është, po, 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 po. Ora më thoshin shqiptarët me që kishin vite, ora nuk shkojnë thoshin shqiptarët e Kosovës e Shqipërisë, nuk shkojnë me shqiptarët vetëm me të huj. Ishte bë trendi, jo vlla, u lidhshim me arab. Ishte bë trendi, Po, robt e qa lidhe, motra. po, Ju qipsha racën e tyne, për qa, se lek s'kan, e vetë një gjë që kanë arab, arab janë profesionista mashtrusa. Po, edhe se vishën e mojnë vetën. E mojnë vetën. Që e din këtë çunat tuke atje ke shkolla, e kam pas një arab e rrifsha tre herë në ditë. Se kur ta edhe në mëngjes kur ta thotë dhe në mëngjes kur ta thotë ta thotë me Po të ti sha me sy, unë i kap qështu i takoj qështu, po unë ja u kam qi motrën një stërë kisha për të motra dru ju kam dhonë. E ja u di stil ju bi, ju bi direkt. Irakian, si kurt, një mut janë gjithë, e qa janë ta Indonezi, andej. A di kush e ka bo trendin qitë punë? A di kush e ka bo trendin qitë punë se janë të shku të shi femna shqiptare ma shumë me të, me këta arab, që të Kosovara, që të kurvat. Kurvat e Kosovës. Nane modë me mu më plas shpirti. Se femnat kosovare kanë një jetë në Europë, kanë dalë para shqiptarëve. E këto e Po, kanë bo që të trendin bëhet. të shku me racat e huja. Ata që kanë filluar të shqiptarët e Shqipënisë, kurvat e tjera. Femnat tona, që u kanë dalë në Europë, i kanë nxjerrë çunat tonë, dhe më thënë shqiptarët tonë, kurse ato janë para nesh. A mamacita, ka mamacita live. A qifsha, pse nga kjo, e qifsha rëp. I ka breze, je i madh, ja ke A, thënë se, nënë hajde, mua Fabio, hyna i ditë, hyna. realitetin. Hyna i ditë. Hyna rob të stash se vetëm se më kënaqem me çet muhabet se Jo ta o zemër, hajde të zoti, sha sa më shpejt. jo. Hajde, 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 për shikoj. Ku jashtë, ku jashtë, ku do më shku, man? Me qeta. A? Ah, jo është po, mund jo është nervozje. Ka shkujt ajo, por si di që më ka thonë ajo, braziliani, jo. Kurva, qi motrën pjell, qi fsha rëp në pjell, s'baken shqiptar, po në ti qi motrën në pjell, qi rëp, shkërdhe rëp në birë pjellit. Ta qi nërën e famë s'ke rënë kaq fort i qi fsha, edhe përvoj ta presi bilet, edhe përvoj e nga Spanja. E shifet ja bojnë shqiptarët as bojnë. Hello. Ja, gja tjetër. Hello. Hi. Hi. Where are you from? I'm from Greece. I fsharë ty dhe Greqës. Të të ta kishë qiti e Fabio. E. Kurse këto arabët më jau qi dhe me ne shqiptarët shumë rrollë lidhen. Qa janë arabe, vetëm me lek shihen. Që vinë shihen me lek. I ka dole, ja, dole se dole tabela, të shkëta marrë herë në telefonat e hajt. Ta marrë në.